Përshëndetje miq, unë quhem Doriana dhe jam formuluese e kanalit të YouTube-it, mësoj italisht falas nga YouTube-i. Para shumë videove kisha bërë një njoftim që do bëj ndryshime te kanali dhe ja ku erdhi dita që po e tregoj edhe me juve. Atëherë, po e tregoj përpara se të filloj, sepse kam bërë edhe planet e mësimit, e mendova ta bëj mësimin si një tip emisioni. Pra, për çfarë arsye? Në radhë të parë sepse më vini shumë komente që më thonë a balas, a bën kurse falas. Por, duke qenë unë nuk kam mundësi për mësa vita jemi aty që të bëj për çdo person video falas, dhe që mendova që njëherë në javë të jam mësime falas në YouTube. Në rregull, pra, në qoftë do ta mësosh italianën që nga fillimi, të ftoj të ndjekësh emisionin YouTube që do shfaqet çdo të enjte. Në rregull që do çdo të enjte në orën 7, pra do ta caktojmë që ti çdo enjte, sepse si të dini dhe juve, videot nuk e kam shumë të caktuara, po këto duke filluar që nga kjo e sotmja, nga emisioni sotëm do të jem të enjte në orën 7 dhe do jem nga fillimi duke i trajtuar se mund të bënim në një kurs. Në rregull, kjo është për ndihmën e personave që kanë kërkuar falas. Por gjithashtu mos harroni që edhe te YouTube keni 900 video falas. Si që kam grekuar, mësime për fillestarët, mësime për call center, mësime vetëm për fjali, playlist, playlist vetëm për fjali, playlist për mësime të fillestarët të italisht, mësime për call center, e shumë të tjera. Mjaftoni që të shkoni tek kanali im YouTube, e atë do t'i gjeni të ragrupuara me tema që ju interesojnë. Në rregull, sepse kam bërë dhe këtë që kam bërë me tema që ju interesojnë, sa për të futur në temë. Atëre, filloj me temën e parë që ka të bëj me prezantimin, pra si mund të bëjmë prezantimin në gjuhën italiane. Okej? Okay? Atëre, po qëmë pak, i tali vëndin tabelës. Kjo është tabela. Si gjithmonë, ju lutem më thoni në qovë se i shikoni mirë, ku duhet përmirësojme, sepse dhe për mua është një ere, pra më jemi në këshilla, ju lutem jemi në këshilla. Shikoni mirë, qëfar duhet përmirësojmë, atë duhet i përsërit, se unë duhet i përsërit ty erë, si gjithmonë. Në rregull, mos keni këtu për bojën sepse kam përdorur këtë që është e vogël, ku bleva tabelën. Dhe mos keni merak, do bëni do shkoj të marr një të madhe që të dallon më mirë, kjo është vetëm sa për fillim. Po besoj se shikohet. Atëherë, mësimi i parë që do njihemi në gjuhën italiane është prezantimi. Pra, si do prezantohemi vetëm tonë në italisht në fillim fare. Në fillim fare do themi emrin. Unë quhem, në italisht e themi. Io mi chiamo. Io mi chiamo. Un chuhem. Na rekun mi chiamo. Io mi chiami. Mos gaboni, sepse shumë student më thon mi chiami. Jo. Mi chiamo. Io mi chiamo. Un chuhem. Dhe të vendos një emrin tuaj. E ta bëmi prov. Un do thonja për veden time. Io mi chiamo Doriana. E tu? Fai una prova? Pra, unë qëmë Doriana, bëj një prova, provoj dhe ti vetën si do a thuash edhe ti. Bravo, në qovë se ke thonë. Atere, te dyta, do themi në shtetësin, nga jemi. Edhe këtu do ndalem pak, mos më rakosti. Themi, sono albanese, sono albanese. Në regull nuk ka problem. Edhe io sono albanese dhe sono albanese është një ta gjë, nuk në ndryshon kuptimi fjalisë. Në rregull mos u kapim te këto vogëlsirat, pra por emrin e heqim e vëmë. Në qoftë flasim për italianët, ato gjithmonë e heqin, no? Por kur je në fillim të gjuhës, të mësojmë io sono albanese. Atëherë, un jam shqiptar, un jam shqiptare. Pra albanese me e si për gjinin femërore dhe për gjinin maskullore. Nuk themi albanezo për meshkujt dhe albaneze për femra. Themi për të dy, si për meshkuj, dhe për femër albaneze, me e, në njëjës. Në regull, albaneze. Pra dhe një, io mi chiamo Doriana, sono albanese. Provaci anche tu. Bravissimo, bravissima. Continuiamo. Allora, Pietra. Vengo da Tirana. Vengo da Tirana. Vinga Tirana. Vengo da Tirana, vinga Tirana, ju sigurisht do veni vendin tuaj. Në rregull, tani deri tani është mirë që të dythoni të parën, dytën dhe të tretin. Okej? Okay? Që mos i harroni. Abito in Italia da. Abito in Italia da.
banoj në Itali prej, mos harojmë gjithmonë para fjalën da. Da që tregon një numër. Abito in Italia da 8 mesi, po ket 8 muaj, da 8 anni, po ket 8 vjet. Pra mesi është muaj, ani, vjet. Në rregull? Një gjë, një parantezë e dini ju me këto parantezat e mia. Merr një interpretorin e fjalorit. Në rregull? Edhe një herë ta bëjmë një përsëritje deri ku kemi arritur, deri te 4. Salve ose buongiorno, njëta gjë. Mi chiamo Doriana, sono albanese, vengo da Tirana. Dhe punti, facciamo un ripasso. Io mi chiamo Doriana, sono albanese, vengo da Tirana, abito in Italia da 8 anni. Il vostro turno. Informazione tjetër që do marrim është për të treguar si themi për vjeçët. O 38 ani, edhe pse unë më ishte trebora 39. O 38 ani. O 38 ani. Jam 38 vjeç. Ju lutem shumë të keni kujdes. Sepse ma thoni të gjithë gabim, të gjithë studentët, edhe pse themi shumë herë, ma thoni gjithmonë gabim. Atëherë, gjithmonë o dhe jo sono, o 20 anni, o 15 anni, o 3 anni, pra përdorim gjithmonë foljen avere. O dhe jo sono, në sono kemi gabim, no sono, gabim. O 38 anni. Dhe e fundit, jam informacione se ku banoj. Në një sekundë fshisë, mos a duket shumtuar tabela. Në një sekundë sa më mirë të. Informacioni tjetër. Abito in Italia. Abito a Milano in Italia. Abito a Milano in Italia. Banoj në Milano, në Itali. A për para qytetit, im për para shtetit. Në qovë se banoj në Shqipëri, do të thonim. Abito a Tirana, in Albania. Do lartu. Ju Albania, Albania. Në regull, si ju duk prezentimi, mirë është tani, edhe ju t'i bëni një prezentim të gjithë tabelës. Sepse kjo ishte për fillestarët, në rregull? Kjo tema e dytë, tema e dytë ka të bëjë me alfabetin e gjuhës italiane. Në rregull, atëherë, mbaj mend para 10 vjetës ku kisha bërë videon, kisha bërë, më falni, kisha bërë temën e, më thua pak më pak. Kisha bërë temën e alfabetit dhe shpesh më vinin komente që thonin që jo, s'ka 21 gërma alfabeti italian, jo, s'ka 21 gërma alfabeti italian. Atëherë ta qartësojmë për para se ta fillojmë. Alfabeti gjuhës italiane ka 21 gërma. Kjo është standard dhe është... Por, që ka ndodhur tani? Ne gjua gjithmonë na fut neologjizma. Që e neologjizma? Neologjizma janë fjalë të reja, strukturat të reja që i futën gramatikës. Pra ndryshon, nuk është se nuk ndryshon. Atëherë, këto alfabetin ose alfabetin të gjuhës italiane do të ndanim, pra, në gërmat e alfabetis të gjuhës italiane dhe ndajmë dhe në gërmat e huaja, që janë këtu po që shikoni me katror. Pra, gërmat e huaja, i themi le letere straniere ose letere internacionali, varë nga metoda që ju shikoni, pra, ka metoda që i thonë letere straniere, ka metoda që i thonë letere internacionali, ka metoda që i futin brënda të alfabeti, ka metoda që i nëzirën jashtë alfabeti si që i kam bërën. Duke që se unë jam old school, që jam skole vjetër, ne imi mësuar këshu në këtë mënyrë, pra që ti lejmë veçmas. Ju në që ose do një të mësoni me new school, mund t'i bëni, është në zjedhën tuaj, nuk është gabim ase juaja, ase imja. Në regull dheri tani, pasaj më vonë po bë gabimet të daime, të t'i nëzirini. Okej? Okay? Atere, pra, alfabeti italian ka 21 gërma. L'alfabeto italiano ha 21 lettere. Lettere janë gërma. Le të fillojmë. Me të mëdha, gërma të mëdhaja, unë kam vënd se si shkruhet.
me gërmat e vogla kam thënë ose kam shkruar se si shqiptohet. Atëre, le të fillojmë. A e shqiptojmë A si e shqipes. B e shqiptojmë B. C e shqiptojmë C. D e shqiptojmë D. Tab dhe pak. E shqiptojmë E si e shqipes. F e shqiptojmë F. F. G e shqiptojmë G. H e shqiptojmë AK. AK. I e shqiptojmë I si e shqipes. L e shqiptojmë L. L. M M. M. N N. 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 O O si e shqipes. P e shqiptojmë P. P. K, në falë qën, e shqiptojmë Q. R, e shqiptojmë R. R, pra duhet jetë qikë më e fortë se jona. S, e shqiptojmë S. S. T, e shqiptojmë T. U, e shqiptojmë U. V, e shqiptojmë në dy mënyra, ose V, ose V. Unë jam sua me V, do a them gjithmonë V. Po po e them për ju për një ori. Dhe Z, e shqiptojmë Z. Z. Pra, këto ishin fjalët, ose më falë, gërmat e gjuhës italiane. Tani të shikojmë le letere straniere, gërmat e huaja, që janë futur nga alfabetet e tjera tek gjuha italiane. Atere, ose të alfabetit, a themi sakta alfabetit gjuhës italiane, që janë futur të alfabetit gjuhës italiane. Kemi gërmën e para J. J. Kjo si gërm ka pas qënë më përpar në gjuhën italiane, edhe të këngët e vjetra, po them una jurnata al sole. Po që kërni me i, po kishe shqiptimin e jës. Tani, në kohë që jetëm tani, ka më shumë shqiptimi si në anglisë, G, DJ, jeans, në regull, X. X, si ne kemi marrë nga alfabeti grek, edhe i themi X, në regull, X i themi dhe në italisht. Yn, për sërin nga alfabeti grek, dhe i themi Y, jo me Y, si në shqip, Y. Y ose Y greka, ka dy mënyra, pra Y greqishte. Edhe këm po nga greqishtja, dhe themi kappa, kappa, kappa. Dhe W-ja nga anglishtja, si edhe J-ja. Dhe e themi dopja V, dopja V. Pra V dyshe, si kur të jenë dy V bashk. Në regull, atere, gërmat. A, E, I, O, U, në italisht janë zanore dhe i themi le vokali, le vokali. Të tjera që në mbeten janë bashkëtingëllore dhe i themi le konsonanti, le konsonanti. Në regull, atere, si do të thoja unë spelling, e themë në anglisht, pra që të kuptohet në qofë se më shumë dinë anglisht, ose scandire, scandire është të gërmozosh. Il tuo nome in italiano. Pra, fai lo spelling del tuo nome in italiano. Bëj gërmozimin e emrit tën italisht. Emrin do ishte kështu. D O R I A N A. Doriana. Pra do ajdo stime era. E R A. Kështu shqiptohet emrat. Në rregull, prandaj marrim shqiptimin. Juve tani provoni të shqiptoni emrat tuaj. Në rregull, kini kujdes. Në qoftë se unë them D, nuk do shkoj D dhe I, po do shkoj vetëm D. Në qoftë se them N, nuk do shkoj se kam shkruajtur këtu, po vetëm N. Në rregull, që të qartësohemi që mos bëni gabime. Ky është një ushtrim shumë i mirë që kur ju pyesin emrin, sidomos ku ke një emër të vështirë, ta thuat me gërma e mos bësh gabime, se të gjithë e dim sa shumë e nevojshme është ta themi një emër mirë, sepse si të thotë rrallatin ato për një gërm. Në rregull, kemi shumë historira që e dim edhe nga historitë personale. Në rregull, pra kjo ishte metoda tjetër. Pra kjo ishte alfabeti gjuhës italiane. Mirë është ta mësoni përmendësh. Po e prek këtë tabelë të më mbyllë dhe prandaj pra. Dhe të bërni dhe ju të gjitha gërmë një mozoni emrat e njerëzve të afër që keni për rreth. Atere, pas e morëm simin, tani kemi radhën për të marrë fjalorin. Pra,
Tani qërava e fjallorit, ato që pam, fjalli që pam të prezantimi, do i marim fjallor, është më të mësoni për mundësh, në regullë, sepse shumë sot gjuhë italiane, edhe jo vetëm gjuhë italiane, pra fjallorin e merë dhe ke për mundësh, sepse duhet pak ngulmim, se nuk kemi të një emision gatimi, që shikon dhe bon, këtu duhet pak këmbullje, në regullë dhe këmbullja varet gjithmonë nga ju. Atëre, kemi il lessico, fjallori, io vocabolario, il lessico, vengo, vengo, vi, abito, abito, banoi, lessico, lessico, fjalor. Edhe pse kemi edhe mënyra të tjera për ta thënë, por për këtë moment mi që është kështu e themi lessico. Mi chiamo, mi chiamo, quhem, quhem, albanese, albanese, shqiptar, shqiptare. O, kam. Sono, sono, jam. Anno, anno, vit. Mese, mese, muaj. Ki nuk i de, se te prezentimi nuk i morëm në numër njëjë, zi morëm në numër shumët. Prandaj, shkruani në numër njëjë dhe themi anno, dhe në numër shumës ani. Në numër një jetë meze, në numër shumës mezi. Kishë mësimi parë i kësaj të entje, pyetjet që mund të keni, shkruajnë në komentet dhe gjithashtu kam shumë besim te kritikat e juaja. Pra më thoni si mund të përmirësojmë ose çfarë mund të kisha bërë ndryshe. Në rregull? Mirupafshim. Ci vediamo alla prossima. Përshëndetje të dashur mi dhe mkesha, mirë se erdhët për të sërri në kanalin tim. Sot jemi me mësimin nr. 2, emisioni gjuhës italiane. Por para se të fillojmë misionin, doja t'ju thoja që faleminderit shumë për komentet dhe për kritikat që më keni dhënë. Vazhdoni përgjërisht kështu. Pra, në qoftë edhe sot diçka nuk shkon mirë ose si mund ta ndryshojmë, jeni të lutur të shkruani te komentet. Okej? Sot është mirë që nga mësimi i parë të dini shumë mirë alfabetin dhe si të prezantoni veten tuaj. Në qoftë se keni bërë këto hapa, jeni shumë mirë. Sot do të ndjehemi me mësimin nr. 2, siç e tham. Do të marrim pra foljet ndihmëse, në italisht ne i themi verbi ausiliari, kush janë këto folje ndihmëse? Është folja jam dhe folja kam, në gjithë gjuhët e botës këto janë. Atëherë, shpresoj ta shikoni, sepse si që njoftova dhe herën tjetër, kam ndryshuar këto, nuk janë si herën e kaluar. 2, mësimi nr. 2, essere. Essere, essere është jam, folja jam, dhe në Itali du të thonim. Io sono, tu sei, lui è, lei è, noi siamo, voi siete, loro sono. Kjo është në italisht. Në Shqip si e kemi, unë jam, ti je, a i, a jo është, ne jemi, ju jeni, ata janë. Atere, io, pra që që kuptuam, io është unë. Tu është ti, lui ai, lei ajo, noi ne, voi ju dhe loro ata ose ato. Në grammatikë do ta ndryshoni, në qoftë se shikoni këtu poshtë, loro e ndajnë në esi që janë ata, gjinia maskullore shumës, dhe esse që janë plurore shumës. Atëre, tjetër këtu te lui dhe te lei kemi dhe formën e kortezisë, formën e mirësjelljes. Kemi dhe lei, që neve, që në Shqip korespondon ju. Pra, në italisht, për të thënë ju, nuk themi voi, po themi lei. Lei signora, pra ju zonjë, lei signore, ju zotri. A kortezis është lei. Atere, vazhdojmë me foljen e dytë, folja avere. Avere. Që të shikoni më qartë, folja avere, kam edhe themi. Io ho, un cam, tu hai, ti che, lui ha, lei ha, noi abbiamo, voi avete, loro hanno, si të shikoni, tu do meni dhe një shqiptim, pra një gërë të re, kemi gërmën hë, e shkruajmë gjithmonë, por asnjëherë nuk e shqiptojmë, asnjëherë. Si që është edhe një fjallë urtë në italisht që thotë non vale una h, non vale una h, pra nuk vlen një h. Nuk se vlen nuk ka asë një vlerë.
Ta një qarë duhet bëni me këtë informacion? Ta mësoni për mundësh, nuk keni nga shkoni. Pra, folin esër dhe avër, duhet ta mësoni për mundësh. Pse? Sepse studentët gjithmonë nga trojnë, fillojnë nga esër dhe përfundojnë të avër. Pra, deri këtu shkojnë mirë, të e, pasaj të fillojnë dhe thonë, abjamo a vete, duhet të jeni të qartë. Ndrysh është esere, ndrysh është avere. Ok, këto janë këshillat për të përket këtyre foljeve. Unë si gjithmonë do t'i japë, sepse më kështë darë dhe një orë që qeshë, ta të nga pëzë dhe tyra, sigur që do japë dhe tyra, pra ne që e kursi falas. Pasaj, në kush do i bën, në kush do nuk i bën. Ok, kalem këtë tema e 2, vazhdojmë këtë pjesa numër 2. Këtu sot do të njihemi me gërmën, pra me leximin dhe shqiptimin e gërmës C. Si e shqiptojmë italisht? Pra të parë do të fillojmë. Letera, letera, letera është gërma në italisht. Jo letra që shkruan, më letera është gërma. Kemi la letera C, la letera C. La letera C, gërma C. Atëherë në italisht ne e shqiptojmë në dy mënyra. E shqiptojmë dhe si Q e shqipes, pra si Q dhe si K. Si, çfarë duhet këtë afër? C-ja që të bëhet Q dhe çfarë duhet këtë afër që të lexohet K? Që nga bëjt që, do kemi vetëm dy zanore, i dhe e. Mbaroj ma beti. Pra, vetëm po ka afër i dhe e, do lexosh që. Me asë një rast tjetër, këto duhet të mbani më shumë mirë, sepse pasaj, kur shkojmë dhe leximin, nga të rojeni gjithmonë. Pra, çdo regull gramatikor që marim, do të mësoni që fillim shumë mirë, që pasaj mos keni probleme. Tjetër, kur e lexojmë kë, e lexojmë kë, kur ka afër, përgatituni tani. Kur ka afër, a, o, u, pra ka zanore. Kur ka afër, h, r, t, is dhe es, çdo gërm tjetër që e vjen nga mbrapa, do lexohet k. Si në rastin, c dhe a, ka, c dhe o, ko, c dhe u, ku, c dhe r, kr, c dhe l, kl. Në rregull? Atëherë le të marrim disa shembuj. Po marrë me shumë me këtë të kuqit që ti në vizoj dhe ti them se. Atere, të parë që do të lexoni, provojnë e njerë ju, provate që? Si e lexuat? Se kemi i na, pra kemi C dhe i. E lexuat qiro? Në qovë se keni lexuar qiro, bravisimi. Këtu kemi C dhe e. Provate që janë ke voj? E lexuat centro apo centro? Po e lexuat centro, bravissimi. Po këtu kemi të dy përdorimet, kemi dhe k dhe q. Dhe kjo fjala këtu. Atëherë, këtë fjalën e lexon kamica, kamica. C dhe a, ka. Kur të këtu pse? E kemi kështu, kemi c i a. C i a, lidhëm qa, sepse na bie i a, na i të drejtë të bëm që, se ka afër in. Na i të drejtë të bëm që, bie për vete dhe shqiptimin gjele që. Pra, kamica, lidhët edhe kë edhe që. Tjetër, të fjallën tjetër është njëta identik i njëti regull, si që pa ma tje. Provoni? Qëndolo, qëndolo, qëndolo. Këtu kemi që dhe Cerotto, cerotto, cerotto. Në regu pëse cerotto, se cë dhe si pas regullin, cë dhe i qi, cë dhe që. Në të gjitha rastet e tjera, kë, pra e dame një për sëritja. Atere, kalojmë të shqiptimi kës. Si le dëmë të këtu, cë dhe a? Kaza, bravissimi. Unë si ku përjo t'i gjojë. Pasaj kemi C dhe O, ko, kome, kome. C dhe U, kuore, kuore, zemër. Pasaj kemi dolim dhe pak. Pasaj kemi K, C dhe R, kr. Edhe këtu kemi dy shqiptime. Kroqe. Pra kr këtu dhe qe këtu. Kroqe. Po këtu, k dhe l, k l. Klase, klase. Po këtu,
Tu se dalle zone, pra, jemi këtu, këtë fjallën dhe këtë fjallën. Si dalle zone, se këtu gjithmonë studentët më bëjë gabime. Kemi në një ndryshim? Shikojmë, që në mes këtu kemi hën. Kemi hë, këtu edhe këtu kemi hë. Në këtë rast e lexojmë ki, se kemi hë në mes, dhe këtu lexojmë ke. Këtu lexojmë qi, se s'kemi, c dhe i qi. Edhe këtu lexojmë qe, pra dhe një. Ki, qi, ke, qe. Ki, qi, ke, qe. Dhe fjalla ke qe, po nuk shkruhet ashtu në atë mënyrë, shkruhet me tjetër. Pra ke qe, do t'a shkruani së e, në këtë mënyrë, mos nga të roni. Tjetër, këtë fjallën këtu të dërëzoni? Kitarra, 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 po këtë? Kjeza, kjeza, kjeza. Si u dukë regull? Ishte i letë për të kuptuar, sepse e njëti regull do në ndodhi edhe me gërmën gë. Pra ndaj, në qofë se ju e thoni, në qofë se ju e mësoni shumë i këtë regull, të gërma gë, nuk do keni asë një vështirësi. Vetëm do t'japë një dëshpe dhe shumë. Kesa e tretë si gjithmonë, kemi i lesiko. I lesiko, i lesiko, ju kujtoha qarë është? Bravo, fjallori, i lesiko është fjallori. Në regull, atërë fillojmë. Pse e bëra tani? Sepse, duke qënë që jo në fillim morëm esere dhe avere, me këto fjallë do mundohemi të bëjmë edhe disa fjalli. Në regull? Atërë, kuore. Për sëritën i dhe ju. Kuore. Kuore, zemër. Kome. Kome. Si, është pyetje. Kamica. Kamica, jo kamicia. Kamica. Komish. Qondolo. Qondolo, varse. Qondolo. Kitarra, kitarra, kitarre. Kroqe, kroqe, kryq. Kjeza, kjeza, kish. Ki, kjeluj, kjeluj. Pra, në doli fjallia e parë. Ki e luj, e formua me polinesere. Pra, ki e luj, ja të apshim, që të bëjmë edhe fjallit. Pra, ju e parë se t'afshim të, ndalojni dhe këtë mërë një të fletore fjallorit të dhe t'i përsërisni. Atere, me të parë më thamë të bëjmë ki, ki e lui, ki e lui, si të thoni, kush është a i, po në qëpëse kemi a jo, ki e lej, pra nuk ndryshon, ose lui ose lej, lui kur është a i, lej kur është a jo. Në rekull, si do përgjigjeni, a i është Mateo? A i është Mateo? Lui e Mateo. Lui e Mateo. Pra, a i është Mateo. Në rekull, po me fjallën për shumbull kitara, qar mund të bëni me kitara? A i ka një kitare. A i ka një kitare. Ose a jo, e ndryshëm të një. Lei ha una chitarra. Lei ha una chitarra. Aio ca nio chitarra. Rego, lei ha una chitarra. Aio ca nio chitarra. Dietro. Si mo to thonim ne italisme come? Si ciueni? Si ciueni? Si ciueni? Do të thoni, kome si kjama. Kome si kjama, kome si kjama. Pra dhe njerë, pra do ndalojmë të dhe njerë, kome si kjama. Kome si kjama, e përkëtejmë si queni, pra kujdesim, baron me a dhe përdorim si. Kome si kjama, si queni. Pra ju kur jemi mirësjeli, ose si quhet ai, ose ajo. Tjetër, kemi edhe fjalin tjetër ose pyetje. Come ti chiami? Come ti chiami? Po këtu ndryshme të shikoni. Kemi ti dhe i në fund.
Pra mosu nga troni, sepse të gjithë pa përjashtim studentët nga trohen, ata që nuk dinë që vinë në fillim. Okej, prandaj duhet t'i vëjmë një përqendrim, pra duhet të përqendroheni që mos i ngatroni, come si chiama, si quhet ai ajo, ose si quheni ju, dhe come ti chiami, si quhesh ti, come ti chiami. Dhe përgjigja për të dyja është e njëjtë. Io mi chiamo. Oh, io mi chiami, io mi chiamo, me o në fund. Vetëm te pyetja e kemi me i, te përgjigja e kemi me o. Në rregull? Atëherë, ti u bë pyetjen. Come ti chiami? Come ti chiami? Si të përgjigjesh? Io mi chiamo, dhe vendos emrin tuaj. Në rregull? Si u duk mësimi? Shumë që mos kem thënë fjalën okay, sepse di ndonjëherë që është bezdisur, jo njëra për gjithmonë, po është e pavetdijshme, model vet. Atëherë, pra ky është mësimi i ditës së sotme. Mirë është të mësoni si e esencia verde dhe të mësoni edhe këto përdorimin pyetje përgjigje. Dhe të mësoni dhe përdorimin e gërmës C, sepse do jetë shumë e lehtë kur të lexoni në gjuhën italiane. Ky është edhe mësimi i ditës së sotme. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Shikohemi erën tjetër dhe para se ta mbyll, do doja shumë të përshëndesja një kategori që më ndjek jashtëzakonisht shumë, që janë zonjat badante, që punojnë badante. Ju përshëndes shumë dhe ju uroj ta bëni punën, ta keni punën sa më të lehtë jetë të mundur, sepse jeni me të vërtet heroina. Përshëndetje. Salve ragazzi e benvenuti nella mia seconda lezione di italiano. Io mi chiamo Doriana e tu? Dai, rispondi. Io ho 39 anni e tu? Io sono albanese e tu? Ah, anche tu sei albanese? Bravissimo, bravissima. Da quanto tempo sei in Italia? Da quanto tempo sei in Italia? Ah, da 8 mesi? Da 8 anni? Da 20 anni? Da quanto? Scrivetelo nei commenti. Rasquanite commente. Io? No, io non abito in Italia. Io abito in Grecia, ad Atene. Pra këtu mu thuam negativen. Io non abito. Unë nuk banoj. Io non abito. Ok? Në qoftë se këtyre pyetjeve që bëra deri tani ju përgjigje sakt, atëherë je shumë mirë për të vazhduar te mësimi 3. Në rregull se kemi gjëra të tjera te mësimi 3. Në qoftë se kisha vështirësi akoma që të jepi përgjigje, atëherë të ftoj të kthehesh edhe një herë, sepse këto mësimet janë të regjistruara dhe mund të shikosh sa herë të duash. Në rregull, pra duhet të filloni tani duke qenë nga mësimi 3, që të krijoni rutinën tuaj të studiuarit. Pra, të paktën 20 minuta në ditë duhet të studioni. Pra nuk shikoni asnjë lloj rezultati, do jetë shumë ngadalë. Po me 20 minuta ju garantoj që është shumë mirë. Atëherë, oggi conosceremo la lettera G. Sot të njemi me letrën G, si që ta dhe në kaluar. Pra, lezione 3, lettera G. Lettera G. Me kalu një të anë të më të shumë mirë. La lettera G. Gërmën G, si edhe gërmën C, që lezëm në kaluar, pra e lezëm në dy mënyra. Në dy mënyra do a lexojmë si G është shqipes dhe si G. Kur e lexojmë si G, u kemi afër vetëm zanorët I dhe E. Edhe këtu mbaroi muhabeti. Po G, kur e lexojmë G, kur kemi afër A, O, U, edhe këtu janë zanorët. Pastaj edhe të gjitha bashkëtingëllojët e tjera, si H, si R, si L, pra çdo bashkëtingëllor që vjen mbrapa. Atëherë ta shikojmë tani këtë. Kemi fjalën e parë, si do a lexoni? Giro apo giro? E lexojmë giro dhe sipas rregullit G dhe I lexojmë G dhe G dhe E lexojmë G, që mos e bëta belon kështu. Pastaj fjalën tjetër si do lexonit? Gente, shumë mirë se G dhe E, G. Po këtu? Si do lexoni? Gjaka. Gjaka po gjaka? Lexojmë gjaka. Sepse është një të rregullt që thamë të C-ja.
Në qofë se je i ri dhe nuk e ke parë, unë të ftoj të shikosh në mësimin numër 2, që të kuptosh pse lexojmë xhaka dhe jo xhaka. Po këtu kujdesin këtë fjalën se të studentët gjithmonë ma gatrojnë. Po e them që në fillim që nuk është gjoki. E them që në fillim nuk është gjoki. Është gjoki. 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 Pastaj te fjala është një qytet italian. Le vedem pa, është një qytet italian. Genova. Genova, jo Genova, Genova. Pastaj kemi edhe një folje. Giuro, giuro, betohem, ha? Giuro, betohem. Tani shikojmë këtë përdorimi me G, si e kemi me G. G dhe A, ga, si e tha, më gamba. G dhe O, go, goma. G dhe U, gu, guerra. Po këto që është një arsortiment shumë i njohur në Itali, që e blenin gjithmonë. Spaghetti, spaghetti. Në qovë se jenë nga Kosova, jo me shë shpageti, o me së, spageti. Dhe këtë fjallën këtu që është shumë, gjithmonë dhe kjo shumë e vështirë për studentët. Gjaqo, gjaqo, gjaqo. Për së rritin edhe juve, që të dini si t'i lexoni dhe t'i shqiptoni mirë. Gjaqo është akull. Si dollët të leximi, e nga që e lasë t'i lexoni më shumë vetë, sepse duke qenë në qofë se e keni studiuar shumë mirë GMC dhe të gërma G nuk do bëni të asë një loj gabimi. Në regull, vazhdojmë të pjesa e dytë. Ora ragazzi, oggi vedremo il verbo chiamarsi, chiamarsi. Atëherë do shikojmë foljen pra zgjidhimin e foljes chiamarsi. Mos e ngatrojmë me foljen chiamare. Chiamarsi, ku na përfundon me si, është folje vetvetore edhe është të quhesh. Kurse chiamare është të marrë dikën telefon ose të thratë dikë. Ne do mos i ngatrojmë. Dhe ku e dallojmë? E dallojmë se themi për emrat, i vëmë këto për emrat, që do shikojmë tani. Atëherë, io mi chiamo, mi chiamo. Un quhem. Tu ti chiami, ti quhesh. Lui lei si chiama, ai ajo quhet. Noi ci chiamiamo. Chiamiamo, ne ciuhemi. Voi vi chiamate, you ciuheni. Loro si chiamano, loro si chiamano. Ata ose ato ciuhen. Atere, ju lutem shumë, dhe kjo folja që morëm tu tani, përsëriteni sa më shumë të jetë mundur. Në rego, përsëriteni sa më shumë të jetë mundur. Këtë do a themi në italisht? Lui si chiama Andrea. Ajo quet Andrea. Sepse në qofë se kujtohet, arne ka luar më në pyetjen, come si chiama? Pra si quhet ai? Dhe përgjigja, lui si chiama Andrea. Come si chiama lei? Si quhet ajo? Lei si chiama Maria. E kështu me radhë, në regull dhe ju kur t'ju bëjmë pyetje, do bëni, io mi chiamo, me o, si e tham dhe arne ka luar, mos haroni, me o. Atere, mund të bënim disa fjali. Io mi chiamo Doriana. Tu ti chiami Maria. Lui si chiama Alessandro, cioè sa da iniziare mi dascio. Alessandro, lei si chiama Luisa. Noi ci chiamiamo Doriana Era. Voi vi chiamate Alessandro e Anita. Loro si chiamano Evi e Costantino. Mi sono informato di Baresa. E para me O, e dyta me I, e treta me A. Non c'è ndonjë paqartësi, ndonjë vështirësi gjatë mësimit. Pyetjet lini te komentet dhe unë do t'ju jap ndihmë që tjetër, në qoftë se doni që të ecni akoma më shpejt dhe jo të rini nga njëherë në javë, unë bëj edhe kurse online pra formën Zoom dhe me Messenger. Ose në qoftë se do të mësosh autodidakte, tani për momentin që kam thënë në kaluar, kam edhe librin online, edhe librin tim online. Mund të shkoni tek linku do li këtu poshta, shikoni. Nuk kam për të gjithë, të them për të gjithë njerëzit që thonë kur do e vlen, pra do t'ju njoftoj unë se kur do dalë libër fizik. Për momentin është vetëm online. Faleminderit. Allora ragazzi, adesso vedremo il lessico, il lessico. Toja, që deri tani keni mësuar fjalët e fjalorit, ato që kemi dhënë, sepse po të mblidhni nga 10 fjalë që kemi dhënë deri tani, duhet ishte të aftë të dini 20 fjalë, 20 fjalë. Në rregull, i keni mësuar këto 20 fjalë përmendosh? Nëse po,
Bravissimi, jeni duke shkuar shumë mirë. Sot kemi edhe fjalët e reja. Dhe një gjë tjetër. Fjalët ju lutem shumë, shkruani ashtu si i shikoni. Ti shkruaj mirë, sepse e shikoj ende në komente, duke qenë se kam edhe ka 10 vjet, 11 vjet sa u bëm në YouTube, edhe tani po dal. Po 11 vjet nuk jam pak. Gjithmonë fjalën gracie ma shkruani gabim. Gjithmonë, që është fjala kryesore. Dhe njëherë, gracie shkruam kështu. Grazie. Ka që thjesht, me z, grazie, me z, në regull, mos u ngatroni, jo me c, me z, grazie, shkruajmë gjithmonë me z, se është një nga ato fjalët kryesore që do ta shkruajmë mirë, në regull, s'kam, nuk ka kuptim që ta shkruajmë gabim, sepse vetëm një z ka. Dua, pra, pse i them të gjëra? I them sepse duke qenë se jemi studentët e mi, dua të perfekta të jetë e mundur. Në regull, pra, përfitoni nga momenti që është falas kursi, të shkruani mirë, të flisni mirë, të krijoni fjali bukur, në rrugë të shkurta apo të thjeshta, apo të sakta. Ere, filloj me il lessico, il lessico. Chiamarsi, chiamarsi, të quhesh. Giuro, giuro, betohem. Gomma, gomma, është goma. Gente, gente, njerëz. Gjakka, gjakka, gjaket. Gamba, gamba, këmb, grazie, grazie, të thëmë që pari, falimderi, dhe ghiaccio, ghiaccio, akull. Ok, ghiaccio, akull. Edhe njerë, qarë duhet të bëjmë me këtë informacion? Duhet të mësoni për mëndësh. Në regu, nuk besoj se janë shumë rjetë fjali në javë. Ok, pra, avash avash do të angrejmë atë sasin që japim, po tani që jemi në fillim, po japim nga pak. Ju falenderoj tani për komentet e ngrota që më keni dërguar. Faleminderit shumë, ju përshëndes të gjithëve. Nuk kemi mbaruar akoma, të dëmarrim në diçka tjetër. Pra, kjo është fjalori që do ta shikojmë për mendje dhe kalojmë tek një pjesë tjetër. Allora, adesso vedremo i primi saluti, pra do shikojmë përshëndetjet e para. Këtu do kemi pak punë, sepse shikojmë ndryshe shqiptimin. Atëherë, i saluti janë përshëndetjet. Buon giorno. Ju lutem shumë. Ju lutem shumë. Buon giorno. Duhet ta themi edhe unë, jo buongiorno. Jo, vetëm me o. Jo, buongiorno. Jo, gabim. Buon giorno. Buon giorno. Duhet ta thoni edhe unë. Patjetër. Patjetër edhe unë. Këtë e theksoj sepse e si e kupton, një moshat e mdare nuk e thon. Buon pomeriggio, buon pomeriggio. Buongiorno, buongiorno e themi në mëngjes, deri në orën 1. Ok, deri në orën 1 themi buongiorno. Buon pomeriggio, pas ditë të mbar, pas ditë të këndshme. Buonasera, buonasera, buonasera mi mbrëma. Buonanotte, buonanotte. Buonanotte, natën e mirë. Salve, salut, përshëndetje. Ciao, ciao, ç'kemi, s'kemi në shqip ç'kemi, pra ndaj duhet të kemi kujdes për përdojmë, mi dis miqve. Edhe fjala tjetër që shumë veta e gabojnë është arrivederci, arrivederci, me rë, dhe jo aliverderci, me rë, arrivederci, në regullë. Pra të kemi kujdes është me r dhe jo me l. Edhe një përsëritani. Arrivederci. Bravissimi. Si u duk mësimi sotëm? Në qofë si u pëlqeu, mos harro të japësh like, comment, ta shpërndash te njerëzit që ka nevojë dhe rishikohemi në herën tjetër. Arrivederci, alla prossima. Vi mando un grande abbraccio, un grande saluto. Salve! Buongiorno ragazzi e benvenuti nella quarta lezione di italiano. Quarta lezione, massimi 4. Cominciamo, ok? Oggi vedremo SC, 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 SC. Edhe këtu, si gërmë që kemi parë herët e kaluara, e lexojmë në dy mënyra. Pra, SC mund ta lexojmë si SH ose si SC. Kur e lexojmë SH, kur kemi afër i dhe e. Pra, mbajni gjithmonë më mirë, kur kemi i dhe e afër, na ndryshon leximi i gërmës. Atëre, të i, shi. Së të i e lexojmë shi.
Dhe së e, e le dëmë shë. Shë. Ka që ishte dhe pranë, vetëm me këto dy tingu, ose me këto dy zanore, ne le dëmë shë. Së, së dhe o, e dëmë sko. Së, së dhe a, ska. Së, së dhe u, sku. Në regu, e në të gjitha bashkëngëllojët e tjera në mbrapa. Marim disa shembuj. Kemi fjallën e parë. Si mund të lexoni? Pra, së, së e, shë, shëndo. Po marrë të kujtë, të më pëlqen më shumë. Së, së e, pra, shëlgo, shëlgo. Po këtu, së, së i, shi, shi. Po këtu, kemi shenca, shenca. Mund të ngatroni, dikush mund të lexojë edhe shienca, nuk është gabim. Edhe shienca nuk është gabim. Po kemi shintilla, shintilla. A mi da lexojmë si sk. Pra këtu si sh, këtu si sk. Skala, skala. Skuza, skuza. Skomesa, skomesa. Skuqo, skuqo. Skrivo, scrivo, scheggia, scheggia, maschera, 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 pra s c h e sche, s c h e sche, mi secondo, ta shikon, shikon apo jo, pra sche, maschera pa dhe njerë, s c h e sche, dhe shakallo, shakallo, s i a, sha. Atëherë, si që shikoni këtu, ju a kam ragrupuar, ti keni mirë në mendje, ti mbani mirë në mendje. S, C, I, le dëmë shi. S, C, H, I, ski. S, C, E, shë. Dhe S, C, H, E, ske. Këtë katrorin këtu, ju lutem mbani mend shumë mirë, mbani mend mirë, që mos bëni gabime kur të lexoni. Ok, apo këshilloj, ta mbani mend shumë mirë këtë, që kur shkoni pasaj te leximet, mos keni problem. Këtë mos u merakoni se këto fjalë do t'i shikojmë te fjalori. Ok? Tani kalojmë te pjesa e dytë. Vedremo anche i gruppi GN, GLI. I gruppi GN, GLI. Pra do shikojmë grupet GN dhe GLI. Pse themi grupet? Sepse në qoftë se janë dy gërma, i quajmë grupe. Edhe këtu kemi tre dhe quajmë grupe, jo gërma tashmë. Atëherë G dhe N do lexojmë si një e shipës, shumë e lehtë. Pra, ku shikoni G dhe N, automatikisht do lexoni një. Si për shembull, te fjala lasagne, lasagne, kastanja, kastanja, banjo, banjo. Në rregull? Kurse grupin GLI, GLI, do ta lexojmë li. Kujdesni, jo li. Li, duhet të ketë edhe jën. Në rregull? Këshill, kjo është një këshill shumë mirë sepse nuk do ta marrni as në asnjë vend. Sepse të gjitha lexojnë li, po nuk është li, po li. Duhet të keni edhe jën në mes. Pra, besoj se këtë në këshill se keni parë asnjë vend. Në rregull, mas ato që i kam parë edhe nga italianët. Kemi familja, familja, familja. Filio, filio. Alio. Alio. Në rregull, vurëret në një gjë? Pra dhe këtu po ju them në një truk tjetër, një këshill tjetër. Vurëret në një gjë? Po në qoftë se shkruaj këtë fjalën këtu. Ingleze ose globo. Si do ta lexoja? Sepse kam G dhe L dhe këtu. Po unë lexoj ingleze, lexoj globo. Pse nuk e lexoj si aty, si më lart? Bravo kush e kapi, sepse nuk na vjen ia na mbrapa. Në momentin që ne na vjen ia na mbrapa, do lexojmë li. Kur nuk kemi i nga mbrapa, e siç e pam tu o, do lexojmë gl. L'avete capito? Se sì, fate un like. Në qoftë se po, në qoftë se ju duket ju pëlqyer mësimi deri tani, jepni një like. Comment, shpëndani video me njerëzit që kanë nevojë të mësojnë gjuhën italiane falas. Me qënë se rarë asti të gjuhë italiane falas. Ka marrë shumë shumë komente që thonë ku është mësimi gjuhës italiane falas. Urdhoni, mësimi gjuhës italiane falas, jemi të mësimi 4 dhe po e marrë nga fillimi.
Mjafton që ju të hyni te kanali im dhe të shikoni videot. Keni më shumë se 900 video, janë të ragrupuara, pra janë me playlista. Keni video vetëm, që kam ragrupuar grupet vetëm me fjali itali, shqipë. Në pjesa e dytë, dua të bëj një parashtrim ose të tregoj pa kanalin tim. Unë jam regjistruar në kanal që nga 2015, që atëherë filloj të bëj video të gjuhës italiane, falas, pra në YouTube. Pse po e bëj këtë? Po e them, sepse shumë veta më kanë dërguar mesazh. Të mësimi falas, mësimi falas. Unë kam bërë shumë video se ku mund ta gjej mësimin falas. Po prapë, unë profesioni im është mësuese gjuhës italiane dhe bëj mësime online të gjuhës italiane. Në rregull, pra privatisht. Kurse të mësimet e YouTube-i keni falas. Të shikojmë një pasqyrë të kanalit. Edhe një, te kanali im do të gjesh 900 video për gjuhën italiane. Kemi playlistën e parë, mëso italisht për 30 ditë. Këtu ke 35 video. Hapi dhe shqyrtoj. Italisht për çdo situatë, që është edhe titulli i librit tim. Italisht për çdo situatë. Në qoftë do ta blesh online, shko tek linku që kam vënë poshtë tek YouTube-i, që do të 55 video. Hapeni aty dhe futuni se çfarë video të keni. Kemi kurs italisht falas, tu do gjeni 60 video. Foli italisht, keni 28 video, keni foli në të tashmen, passato prossimo, imperfetto, futuro, i keni të gjitha këtu, ma dje kam bërë të gjitha folje që i përkasin gjuhës italiane, i keni aty të gjitha. Kemi pasaj fjalor italisht shqip, ke 96 video, në qoftë ju e mësoni këto 96 video, do dini edhe më shumë fjalë se italianin, këto jo siguroj. Italisht për fillestar, kemi 127 video. Kemi italisht për call center, 125 video. Kemi italisht e doktori, për badante, shumë llojet të tjera, pra, sigur, të sidomos tut për çdo situatë. Kemi, janë dialogje të situatave të ndryshme. Atë tek është përgjigja, se ku mund të mësoni italisht falas. Vetëm çfarë duhet bëni nga ana juaj dhe një herë kurajo, se janë shumë, si që shikoni 900, dhe vullnet. Në regu, dhe mund të mësoni kaj shumë sa në qëmë të do një të bëni deri të bënjishi, unë i kam buluar. Pra të gjitha këto këtu, shkojnë, ju qojnë deri të bënjishi. Okej, okay, në qëmë se keni ndonjë pyte, ndonjë parqarësi, mund të leni si gjithmonë të komente, dhe si një dhe kurs, mund të më shkruani të kontakti që do lejtë të poshtë. Faleminderit. Atëherë sot do të njemi me articolo determinativo. Articolo determinativo, edhe pse është gjatë, do ta themi. Pra determinativo, nyeshuese. Do ta dini që në Itali, siç e keni parë, sidomos këtu duhet të kenë kujdes moshat e mëdhaja, sepse siç e dini në italisht kemi nyjet, articoli, pra gli articoli, kemi nyjet. Dhe duhet i vendosim përpara emrave në italisht. Nuk mund të flasim, në që të nuk vëmë përpara, ka imi situatat të veçanta, jo gjithmonë, kemi dhe situatat që nuk vendosim, po merrim të situatat në përgjithme që vendosim, përgjithsisht. Okej? Okay? Atërë, artikolo determinativo, nëjë shques. Nëjë të shqyora kemi il, la, lëm apostrof, li, le, në regu? Pra edhe lo, në arva dhe lonë. Kemi këto në nëjët e shquara. Të gjitha këto i përdorim para disa emrave të caktuar. Neve thot do mërmi vetëm me il. Do mërmi vetëm me il. Atere, le të shikojmë këto. Kemi nëjën il. Dhe është shëqëruar. Il libro. Il cane. Il quaderno. Il tema. Atere, qëfar mund të themi? Ku e vendosim nëjën il? Ku e vendosim? Atërë, si që shikoni këtu, në qoftë se ta bëjmë e të kryshe, si që shikoni, këtu të gjithë e ma që lexuam, me qarë kam filluar? Kam filluar me zanore, apo me bashkëshingëllore? Kam filluar me bashkëshingëllore, pra, të gjitha këto emra që kam shkruar këtu, kam filluar me bashkëshingëllore, pra ja, ku na doli regulli, il e vendosim, para emrave të gjinisë mashkullore që filloj me bashkëshingëllore. Okej? Okay? Pra, lo mettiamo davanti ai nomi maschili singolare. Atëherë
një gjë tjetër që duhet të ftoja të turiqave mundën është edhe mbaresat. Nërko mbaresat. Te parti mbaresën O, te dyta kemi mbaresën E, te treta mbaresën O, dhe te fundi mbaresën A. Në qa përfundimi duhet arim tani këtu neve? Arim të përfundimi që themi. Mbaresat në gjendim mashkullore mund të jenë me O, mund të jenë me E, edhe mund të jenë me A. Ajo e përgjithshmja që themim është ajo që mbaron me O, pra shumica. Po kemi edhe përjashtime. Përjashtim është kjo këtu, që mbaron me A. Në rregull, sepse kur do shikojmë femërorë, do shikojmë që mbarojnë femërorët me E. Po ja që kemi edhe disa përjashtime të gjinisë mashkullore që na mbarojnë me A. Ok, këto janë të pakta, po e që ekzistojnë. Pastaj kemi dhe ato, që ato që mbarojnë me O janë të përgjithshme, po shumë 80%. Ato që mbarojnë me E janë 60% dhe ato që mbarojnë me A mund të jenë 20-30% e fjalëve. Kile duhet mbarojnë me O, E, O ose A. Allora, adesso conosceremo i verbi andare, shkoj, venire, vi. Ju lutem shumë, kini kujdes, mos i ngatroni me njëra tjetrën. Prandaj jap të dyja bashkë, ta keni të qartë. Kush është njëra dhe kush është tjetra. Pra mos e bëni si folja, mos e bëni si folja e esër edhe averë, që deri këtu shkoni mirë, pastaj ngatroni me tjetrën. Shkoj. Io vado. Tu vai. Lui lei va. Noi andiamo, voi andate, loro vanno. Pra un shkoj, ti shkon, ai shkon, ne shkojmë, ju shkoni, ata shkojnë. Venire vi. Io vengo, un vi. Tu vieni, ti vien. Lui lei viene, aia io vien. Noi veniamo, ne vim, ju vini, voi venite, ju vini, loro vengono, ata vin. Venire, kujdes, pra me tu e kemi vieni, dhe me lei kemi viene. Kujdes i mbaresa. Pse e shënoj këto, sepse e di që këtu mund të gaboni, pra nda jo apit të qartë, kujdes mos gaboni këtu. Tani, si sa më derën e kaluar, pa tani duke qënë se po rritemi, kemi mësuar tani me të mësimi 4, do bëjmë një ushtrim, do shikojmë se mund të përdorim folën essere dhe avere. Pastaj, mbas se të kemi mësuar këto, do bëjmë edhe këto të ushtrime. Në rregull, jeni gati? Tere, ky është ushtrimi. Ka marr 3 me folën essere dhe 3 me folën avere. Okej? Okay? Ju uroj shumë sukses, shpresoj të dilni mirë, sepse në çfarë dilni mirë, domethënë që e keni mësuar shumë mirë mësimet e para. Kemi essere. Pse e vendosa në këtë formë? E vendosa këmbë të librat. Pra kemi folën essere. Kemi foljen esere, edhe duhet të plotësojmë këtë vendin bosh këtu. Ta plotësojmë foljen esere. Kujdesni, jo esero, jo esero, po e them dhe njëherë. Duhet ta zgjedhojmë foljen. Folja esere si zgjedhohet? Io sono, tu sei, lui, lei, e, noi siamo, voi siete, loro sono, këtu. Atëherë, pse po ndalojte kjo? Po ndalojte kjo sepse shikoj që bëjmë shumë gabime. E kam io. Io si bën të esere? Io sono. Pra do themi, io sono albanese. Io sono albanese, unë jam shqiptar. Kujdesni, do themi, dhe për gjini mashkullore dhe për femorore. Edhe unë do them, io sono albanese, dhe dikush që është gjinit mashkullore, do thot, io sono albanese. Ok, io albanese. Io albanese, është gabim. Atërë, kemi prap esere. Që të bëjmë? Pra ne jemi shqiptar. Noi siamo. Noi siamo albanezi. Noi siamo albanezi. Tani italisht është si ta kapër. Na shkojmë mendja direkt. Këtu në njëjë të kishim albaneze. Në shumë të nga bo albanezi. Ja dhe një pikë që du ta kapëni. Në regull. Atërë. Esere. Esere, kemi në shumës. Çfarë do vendosim këtu? Loro sono kosovari. Loro sono kosovari. Ata janë kosovar. Tani vazhdojmë si dolët këtu? I gjetë direkt? Bravissimi në qofë se keni gjetur. Avere. Avere voi? Avete. Voi avete ragione, ju keni të drejtë. Prap me avere, me tu,
Tu hai due fratelli, di che divisa? Noi abbiamo freddo, noi abbiamo freddo, né che mi fto. A te, non c'è stato dopo noi, molto scoste internet, e tu scruas o stream esercizi con essere e avere. Esercizi con essere e avere, da tu dare una forma a te.